I ftuar në studion tonë është nënkryetari i Parlamentit, deputeti i Partisë Demokratike zoti Edi Paloka. Mirë se erdhët, zoti Paloka. Mirë se u gjeta. Një ditë e qetë sot mbas një mbledhje kryesie mbrëm pak të tensionuar apo jo? Kështu është komentuar në fakt. Ishte një mbledhje e debatuar. Sigurisht pati edhe momente tensioni, po nuk mendoj që ato ishin pjesa e rëndësishme. Mos harrojmë që ishin 4 orë mbledhje, të cilat dolën me një konkluzion. Dhe përveç atyre që ka qef media, se kjo është fatkeqësia jonë, klasë edhe si kolegë të si doni, që në i kohë që, po them, pritet që të rikthehet ligji i plerave, apo pritet të rriten disa fish çmimet e ilaçeve, mediat sulen diskutojnë se sa hapa larg ishte Jemini nga Mezini. Po sa hapa larg ishte? E pra ja. Kjo është e kisha lënë për në fund, po dhe nisëm. Kjo është çështje e rëndësishme për të diskutuar, se shqiptarët për këtë janë shqetësuar. Po e rëndë është që ndërkohë që lideri global e pashë dhe ke lajmet tuaja, sot kishte shpartalluar ISIS-in. Nëse e rëndë është që një zotri ka një dhunë verbale ndaj një zonja, apo jo? Absolutisht. Pastaj këto janë pjesë që as nuk dua t'i komentoj dhe se ka dalë me audio, nuk është se ne kemi me audio, e ka gjithë media. Nuk janë sigurisht. Por nuk është ky thelbi, e lëm për në fund këtë. Jo, pikërisht të po them, ky nuk është as thelbi dhe as ana. Është lajm portalesh, e lëm për në fund. Po, ja që edhe ti për atë pyete. Atëre, unë po të them, mbledhja e kryesis ka pasur tension. Ka pasur tension sepse është një grup i cili është, le të themi, pro kryetarit aktual Basha, është një grup që qëndron përballë kryetarit Basha. Thelbi me sa duket është analiza. Ka bërë një analizë kjo parti për humbjen e 25 qershorit? Atëre, mbledhja e djeshme, e mbrëmshme, ishte pikërisht për këtë, për të iniciuar analizën në bazë. Sepse, si që është përvoja e deri tanishme dhe çdo kush që ka vite, jo vetëm Partinë Demokratike, po në çdo parti, e di që analiza ka disa synime. Spari të evidentoj defektet, që pati fushata, gjithçka tjetër, dhe gjej zgjidhjet, që në rastin tjetër që ne do të përballemi, këto probleme ti kemi zgjidhur. Dhe sigurisht që gjithçka fillon nga baza. Aty do shkosh në fillim, do marrësh mendimet, informacionin, që është më i rëndësishmi, sepse jo të gjithë e kanë informacionin. Unë kam qenë në teren, kam qenë kandidat për deputet, i di çfarë ka ndodhur gjatë zgjedhjeve, jo të gjithë i din. Dhe unë nuk e di të gjithë ato që mund din antarët e thjesht Partisë Demokratike. Kush i bleu, si i bleu, nga u ndan paret, nga erdhën. Ka shumë detaje që janë të rëndësishme për ne dhe për këdo, që ti marrim vesh. Mbasi bëhet kjo analizë në bazë, merren mendime, bëhet konsultim me antarët e partisë, sigurisht vjen duke u ngritur arrim deri në pikën kulminante që mund të jetë Këshilli Kombëtar apo kuvendi. Ky proces sapo ka filluar. Dhe dje, me vendim unanim, këtë nuk e ka thonë askush nga mediat, se thash kishin hallin e hapave, me vendim unanim u vendos që do të filloj ky proces, do të zgjasi për 8 javë, dhe në pas do të ecet dhe me hapa tjerë që do kenë të bëjnë me riorganizimin e partisë, dhe me çështje që janë realisht rëndësishme, si për Partinë Demokratike, ashtu dhe për gjithë shqiptarët. Vendim unanim do të thuash me votën e të gjithëve, edhe të njerëzve që patën debata të brenda? Absolutisht po. Me votën e të gjithë kryesisë? Po, nuk pati nevojë të votohet se ishte unanime, nuk e kundërshtoi njeri këtë. Dakor, nuk e kundërshtua. Në eksperiencën tuaj, zoti Paloka, janë ca njerëz politikë shqiptarë që mund të quhen ditari i partive, për shembull, ju hyni te një prej tyre. Faleminderit. Kaloi qershori, korrik gusht, jemi në fund të shtatorit. Kjo partia juaj, ka një dokument për një shkelje në një qendër votimi të protokolluar, të zyrtarizuar, të evidentuar, të faktuar, të shkuar në terren, sepse kanë kaluar 2 muaj, apo jo? Dhe Partia Demokratike në historinë e saj nuk priste 2 muaj dikur, ishit flakë zjarë në raste të tilla. Ka qenë ndryshe historia këtë herë, të jemi të sinqertë, por jo sepse ato zërat që nuk donin, marrëveshja, kishin rënë dakord. Ka disa faktorë që na kanë bërë ne e para të mos arrim të evidentojmë si dikur të gjitha faktet
Sepse, shit blerja nuk është ajo që ndodhin 2001 për shumë. 2001 ne, që u tha dhe në kryesit Partisë Demokratike, ne kemi bërë dosje tëra, me fakte, me fotografit, njerëzve të dunuar, sepse ishin njerëzit, ishin me hematomat, nxirr, të njerëzit që kishin qenë për komisariat dhe policie, ato që ishin keq trajtuar me forma të ndryshme, dhe u bë një dosje tërë. Në këtë rast, ç'a ndodhi? Nuk e di e kam thënë herë një detaj unë këtu në studion tuaj, por do ta tregoj edhe atë detajin. Një nga kandidatët tonë, nuk po ja them emrin, nëse nuk do ju shumë detaje, po më thot Edi në filan territor që e mbuloj unë, nuk arrim të vëm dot komisioner, sepse i kërcënon filani. Unë kisha krijuar një lloj kontakti me këtë filanin. Dhe më kishte garantuar, sepse ishte tipi i tillë, që nuk kishte interes dhe nuk do të hynte as të bënte presion, as kërcënonte njerëz. Hyra prapë në kontakt, dhe pa e zgjatur shumë, mbas një periudhe ku unë përpiqesha të kuptoja diçka shumë, tha, shefu tha, lej këtë mohabet, ne kemi marrë punë. Thuj dhe filanit, më vjen keq edhe për mandatin e tij, dhe filani ishte shumë afër, kandidati për deputet, më vjen keq dhe për mandatin e tij se është burr i mirë, por ne kemi marrë punë para 2 muajsh. Dhe nuk kam nevojë unë as të kërcënoj njëri, as të bëj gjë. Çfarë është kjo? Shitderja votës është ngritur në sistem nga Rama. Nuk e kap dot ti. Pse? Sepse parat ju ndahen të fortëve, një pjesë të administratës që ka lidhjet e saj dhe me policinë, dhe këto shkojnë diku. Aty shkojnë, ata që janë listuar fillimisht dhe që kanë pranuar të marrin ato para, shkojnë me radhë, i marrin. Si do i faktosh ti këtë? Dakor, nuk jemi në vitin 2001 ku njerëzit fotografoheshin të goditur, por jemi në vitin 2017, mjetet teknologjike janë. Sigurisht, dhe ne kemi paraqitur video ku kanë ardhur dëshmitar që janë regjistruar mirë apo keq në fshehtësi, sepse pavarësisht kanë ardhur dëshmojnë, nuk kanë dashur ta bëjnë publike. Qartë. Janë regjistruar, janë quar në prokurori. Ju e përjashtoni që kjo nuk erdhi si pasojë e një mekje të Partisë Demokratike, mungesë organizimi. Absolutisht. Ndani mendim të kundërt në fakt zoti Astrid Patozi, ka qenë ish kryetari i Partisë Demokratike. Ju ftoj të ndjekim një reagim të tij ditën e sotme, ka dhe një koment për Lulzim Bashën, të cilin e akuzon për mentalitet bolshevik, por e ndjekim më parë reagimin e zotit Patozi ditën e sotme, rikthehemi në studio. Edhe pse kryetari një ditë më parë zgjati dorën e pajtimit, kritikët brenda Partisë Demokratike duket se nuk e kanë përqafuar atë. Në debatet e krijuara gjatë mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike pas ditën e së njëjtës, Astrid Patozi problematike nuk sheh përplasjen, por cilësinë e saj. Mbledhja e djeshme e kryesisë së Partisë Demokratike ishte një pasqyrë e shëmtuar e degradimit të kësaj force politike në drejtimin e Lulzim Bashës. Dhe kjo jo thjesht sepse pati debat, sepse debatet dhe tensione mund i ketë çdo forcë politike, por cilësia dhe përmbajtja është problemi. Shprehet se nuk është gënjeu as pak qëndrimi i Lulzim Bashës. Lulzim Basha mbrëm tregoi se ka përqafuar tashmë një mentalitet bolshevik, pra për të shtypur kokën menshevikëve, ku nuk pranohet që dikush të mendojë ndryshe në partinë e tij. Dhe kam përshtypjen që dje latë kuptoj se është i gatshëm dhe preferon më mirë një kasole ku t'jetë pronari vetëm dhe të ketë hipotekë familjare se sa një gratacel ku mund të ketë edhe aksioner tjerë. Edhe pse fraksionet nuk ishin praktike demokratëve edhe në lidershipin e Sali Berishës, Patozi në qendrimin e kreut të Selis Blu Basha veçon si absurde dhe jo reale analizën e kërkuar. Partia Demokratike ndoshta mund të jetë e vetmja parti në botë e cila bën fillim zgjedhjet dhe pastaj bën analizën. Sepse dje u lat kuptohet që nuk është problem as kryetari i partisë dhe as lidershipi përgjegjës për humbjen, por janë anëtarët e partisë. Por kur vjen momenti për të mbajtur qëndrim, ende nuk ka një formë konkrete. Ne do të imponohemi
me të gjithë forcën tonë, dhe unë kam bindjen se janë të shumtë ata demokratë që kërkojnë një drejtim ndryshe të Partisë Demokratike. Në rast se zoti Lulzim Basha nuk do ta pranojë këtë realitet, sigurisht do të jetë përgjegjësia e tij, jo vetëm për katastrofën elektorale të Partisë Demokratike në zgjedhjet e fundit, por mbi të gjitha për shkatrimin e asaj që ka mbetur nga kjo parti. Po si do të imponoheni, zoti Paloka? Ne do të imponohemi me presionin që antarësia e Partisë Demokratike e revoltuar dhe që refuzon këtë lloj leadershipi, do të detyrojë zotin Basha që të marrë një qëndrim tjetër. Pas ditën e së njëjtës, kryesia e Partisë Demokratike u mblodh rreth një analize të garës për kryetar, gjatë të cilës Lulzim Basha ka pranuar ndryshimin e statutit të partisë dhe ka refuzuar lejimin e fraksioneve brenda Partisë Demokratike. Kthehemi në studio me zotin Edi Paloka, një koment për reagimin e zotit Patozi? Nuk kam një koment për reagimin e zotit Patozi, se ka shkoj që zoti Patozi ka këto mendime, kështu që nuk ka pse të bëj sot koment. Zoti Basha dje, pak nga ato që dëgjova, që tha që u tregua bolshevike, ku diun se çfarë. Unë dje dëgjova që ju shtriu dorën të gjithëve, atyre që quhen kundërshtar të Bashës apo dhe unë pash edhe dje në mbledhjet kryesisë, se për fat keq kështu është kur lajmet e një mbledhje dalin nga ca regjistrime që dikujt i del zëri i qartë, dikujt nuk i del zëri fare, dhe pastaj edhe informacioni merret nga këto regjistrime, u shtrit dora dhe disa për atyre thashë që quhen kundërshtar të Bashës, dje folën realisht dhe thanë që po, jemi gati për të filluar një histori të re. Si do ecim bashkarisht, hajde të gjejmë rrugën për të ecur bashkarisht në këtë qëllim për bashkët. Dakor. Po, u tha nga zoti Basha që ka një ndarje. Në qoftë se ka njerëz që kundërshtojnë Bashën, por kanë interesin e Partisë Demokratike dhe shohin si qëllim për bashkët interesin e Partisë Demokratike, sigurisht që hajde të bashkohemi. Qoftë se ka njerëz që gjithçka e bëjnë, qoftë edhe për interes tyre personal, duke i dalë kundër Partisë Demokratike, dhe kjo nuk do të thotë pse i del kundër Bashës si e kundër Partisë Demokratike, po veprimet sjellin pasoja. Dhe kur këto pasoja shkojnë favor të kundërshtarit të politik, atëherë këtu s'kemi më një përpjekje për të rregulluar partinë, po kemi një sulm të hapur kundër Partisë Demokratike. Dhe sigurisht që me këta, ja mund që them duhet ndajemi dhe një orën parë. Dhe ajo që ndodhi në mbledhje kryesie, që vjen dikush aty dhe regjistron se çfarë diskutohet në një mbledhje të mbyllur kryesie, kjo tregon qartazi që nuk ka ardhur as për të bërë debat konstruktiv, as për të dhënë zgjidhje problemeve, po ka ardhur pikërisht për të krijuar një hilaritet, por flasim pak më vonë. Flasim pak më vonë për kryesin. Nuk mund ta quajmë këtë individ njëri që ka interesin e Partisë Demokratike. Le të kapim thelbin zoti Paloka, i cili është oponentët e zotit Basha kanë të gjithë të njëjtin mendim. Marrëveshja Rama-Basha në 18 maj ishte një marrëveshje e cila shiti Partinë Demokratike. Cili është opinioni juaj? Apo s'kan të njëjtin mendim, duhet t'i shihni në mënyrë kronologjike mendimet që kanë shprehur. Sepse po ta fillojmë që me kohën e Çadrës, edhe para Çadrës. Jo, nga 18 maje tutje flasim. Prit, të shi mendimet e sidomos politikanëve, kur kanë dhe përvojë, duhet i ndjekësh nga fillimi. Sepse kur thua një herë që nuk mund ndodhi që Partia Demokratike mos hyn zgjedhje, pastaj hyn Partia Demokratike në zgjedhje, nuk pyesin pse si qysh, po thon pse hyre në zgjedhje dhe humbe zgjedhjet. Edhe një herë Basha e ka thënë disa herë dhe shumë qartë. Ne, unë po e them me fjalët e mia, ne u detyruam të hyjmë në zgjedhje. Ne u kërcënuam, jo na u bë presion, po u kërcënuam që të hyjmë në zgjedhje me ato kushte, të cilat ne ju ja bëm qartë edhe ndërkombëtarëve, që jemi në këto kushte, e bukur është se jo vetëm ne i pranuan ato që tham, po edhe na përgëzuan që kishim arritur të sensibilizonin për luftën kundër drogës. Madje në fund na thanë edhe që mos keni merak se garancia do jemi ne, vëzhguesit që do vinë etj etj. Pra ne u kërcënuam, po them edhe një herë, të hyjmë në zgjedhje. 2 herë, jo një herë. Marrëveshja ishte detyruar. E shiti PD-n kauzën e PD-s kjo marrëveshje? Kjo është banaliteti më i madh. Që thua shitja e PD-s, e kam dëgjuar
Nuk ka banalitet. Vjen nga emra simbolik të Partisë Demokratike. Të vi nga të doj. Banalitet më të madh se ky unë nuk mund t'i si u shit partia, si, me kartë krediti, me çfarë shit. Mua pak të nuk më tha njeri. Me të kurje të 200.000 votave. Unë isha kandidat për deputet, nuk më tha njeri i ke shite partinë Shijak, ose më kruj. Dakord, zoti Paloka, duhet një analizë që kjo parti ka 200.000 vota. Ta mbaroj pak shpjegimin njerë, me që hymë në shpjegim se mbase ka njerës që ende nuk e kanë dëgjuar se dje madje një antare kryesie pyeti prap për këtë çështje, me gjithë se është diskutuar disa herë. Thashë, detyruan tym në një parë zgjedhje që ne i dinim që ishin manipuluara pa hyrë akoma. Me presion, me kërcënim. Bëm një marrëveshje, Basha, e bërim bas 3 orësh, mërës 4 orë, se këto janë pastaj histori, një marrëveshje që është në dritë në djelit. Dhe është marrëveshja që solli 7 ministra, 5 drejtore ku digjon sa ishin, e tjerë, e tjerë. Nuk ka dritë për atë marrëveshje, zoti Paloka, për 2 orë neve dim vetëm atë A4-ën që na u shpërnda. Po për cilën marrëveshje flitet tjetër? Dini ju të paktën si kryesi e PD-s. Ka folur kryetari juaj me ju të thot po, me kryetarin e Partisë Socialiste, fola për 1-2-5. Nuk ka nevojë të flasim me mua. Po ka edhe struktura Partia Demokratike, ka forume. Sigurisht, marrëveshja ishte e qartë dhe ishte në tavolinë. Na ishte afruar nga ndërkombëtarët. Ishte e para me Kalister, që ne prapë kundërshtuam, na erdhën dhe nuk kemi qenë vetëm unë e Basha në tavolinë, kanë qenë një 10 nga ne, një 10 nga delegacioni amerikan, ku na thanë o pranoni këtë, ose pranoni të shuheni si parti. Me fjalët e mia kjo. Paga shumë ishte kjo. Atëherë, u pranua kjo marrëveshje, që teorikisht ishte, le të thënë, marrëveshja më e mirë, sepse ne kërkuam, që të them, 5 ministra na u dhanë 7. Pra, në aspektin teorik, si marrëveshje kjo ishte shumë e mirë. A do garantonte kjo? T'jeni e bindur që ne kur nuk kemi menduar që me këtë marrëveshje, me këta ministra, apo me ato 5 drejtori, ne do garantonim zgjedhjet e lira dhe ndershme. Kur? Por, sigurisht nuk mund t'ja thonim njerëzve, sepse kjo psikologjikisht do të dërmonte elektoratin tonë. Që ose ne i thonim, ne i vu ministrat, po këta s'kanë gjendor, ministrat kishin 2 detyra. Të evidentonin dhe sigurisht të frenonin sa të mundin. Zbatimi marrëveshjes ishte një dështim, sepse këtë e thonë analist, kam dëgjuar zotin Berisha, i cili qartësisht thot, marrëveshja ishte shumë e mirë, në opinionin e ti, mënyra se si u luajt më pas, Lulzim Basha u tregua pak i ngathët, nuk i kapi me njëherë situatën, Edi Rama e luajti më mirë. Ndalojmë këtu. Keni bërë ju një analizë që keni një humbje historike. 200.000 vota më pak, 20.000 antarësi, 39.000 që t'jeme sakt, antarësi e PD-s nuk ka dalë në votim. Keni bërë sepse unë mendoj që 2 muaj, një partis me profilin tuaj, në një humbje të tillë historike që asë në 97 nuk e patët. Këto duhet qift një historim, pastaj se ka dhe humbe më të këqija, po kanë 2001 për shembull që kemi pas edhe më pak deputet. Kështu që, kur të flasim për gjëra historike, dakord, ndoshta e dyta në histori. Edhe kur të themi ca gjërat nuk duhet gjithmonë t'i lidhim vetëm me vitet e fundit, se kemi 27 vjet historinë. Dakord, 200.000 vota më pak. 20.000 veta antarësi me teser të PD-s nuk kanë dalë në votim atë ditë, kanë bojkotuar. Ishte kjo një këmbane alarmi që në 25 qershor për të votuar për ju. Si e dini ju që nuk kanë dalë 20.000 antarë PD-s? Janë të dhëna, të cilat kanë qarkulluar në media. Kanë votuar 450.000. Nuk e keni kundërshtuar këtë. Kanë votuar 450.000 shqiptar për ne. Ku e dini ju se 200.000 më pak kanë votuar për ju? Absolutisht po. Atëre, kjo, le të ngelemi te kjo e përbashkëta. Mos të hyj. E martë mirë qenë çfarëdo që thoni ju. Me 200.000 vota më pak, dakord. Ma gjej se si brënda 450.000-ve, ju e dini se sa janë nga të PD, se sa nuk janë, se nëse dim akoma. Do të tanis me mesazh, të garantoj. Por 200.000 vota më pak, do kishit ju 2 muaj, do rini, do bëni pushime 2 muaj ju për 200.000 vota më pak një parti politike. Sa po ju thash që po fillojmë analizën. Tani mbas 2 muajsh. Po mbas 2 muaj, sepse ne për fat keq apo të mirë, hymë në një proces tjetër. Ishte procesi zgjedhor për kryetarin, i detyrueshëm me statut. Për kryetarin, oponentët thonë që keni... Atë përgjigjen pyetjes tuaja. Mirë, dakord, po. Si mos kaloni si Fevziu të që nga pyetja pa marrë përgjigje. Analiza po fillon në këtë moment. Dhe 2 nga qëllimet kryesore janë dhe këto. Evidentimi e atyre që nuk kanë ardhur të votojnë. Sidomos i demokratëve. Është nga detyrat parësore që do ketë
struktura gjatë kësaj analize. Do të evidentohen një ata që nuk kanë ardhur votojnë dhe të merret dhe pse nuk kanë ardhur. Dhe arsye ka shumë. A janë nga ata 200-300.000 shqiptarë që kanë ikur nga Shqipëria këto 2-3 vjetë? A janë nga ata që ju janë marrë kartat që në shkurt të 2017-ës, që ne i kemi denoncuar? A janë demokrat mërzitur me Lul Bashën, me Edi Palokën? Janë demokrat që u demoralizuan nga që zuri vënd të këta propaganda e Ramës që ne tash do bëjmë qeverit për bashkët apo jo? Të gjitha këto do analizohen. Thatë që përsa i përket antarësisë Partisë Demokratike, natyrisht që ju duhet të bëni verifikime, do të hy një analizë thellë. Për zgjedhjen e kryetarit, oponentët e zotit Basha madje mendojnë, dhe është një opinion që janë manipuluar, ka qenë dhe një akuzë drejt për Jemin Gjanën dje, dhe kjo ka sjellë edhe një konfrontim me Sadi me zonjën Mesini. Jo, as kjo s'është e vërtet. Edhe kjo ka dalë keq në regjistrim. Ka një opinion, sipas të cilit është spekuluar me pjesëmarrje në votim për zotin Basha, për zgjedhjen për kryetar. Unë mund të flas për dy gjëra. Spari, unë, zoti Spau dhe zoti Ristani, unë ngarkuam të administronim procesin dhe i ditën që e morin dorë komisioni zgjedhor që u morë me gjithë pjesën tjetër pastaj detajet teknike. Edhe për atë pjesë, kur ne drejtuam, pati akuza, stër akuza, shkelje statuti e gjitha këto. Asnjë nuk ishte e vërtet në ato. Po, ka një të vërtet që statuti ka disa pika që nuk i parashikon. Dhe kjo ndodhë rëndom edhe me kushtetutat vëndeve, edhe me ligjet prandaj ndryshohen, prandaj shtohen, sepse lindi nevoja, dalin situata të reja që nuk kanë qenë parashikuar, dhe ti je detyruar ti parashikosh pasaj nëpërmjet ligjeve apo ndryshimeve për rastin konkret në statut. Cila ishte gjëja? Nuk parashikohen statut se kush e shpall te garë. Nuk është statut. Unë dhe zoti Spau, unë nisëm nga data fundore që sipas statutit duhet ishte data e zgjedhjeve, dhe statuti nuk lejonte ta kalojë atë datë, dhe vendosëm ne, duke mos pasur në statut një pikë për këtë, vendosëm ne që tjetë kjo datë. Pati reagim edhe nga zoti Berisha, edhe me mua personalisht diskutoj, me qënë se një precedent ishte për këtë çështje, dhe kryesia kishte marrë një vendim për atë, në mbledhjen që u zhvilluat kryesis, ne morëm vendim dhe për këtë çështje. Pati edhe aty kundërshtime, bile u abuzua jo kaq vota që ishin edhe këto banalitete që thjesht i prishin gjithë klimën, aty ku gjëja është keq, nuk e pse e bën më keq. Por kjo nuk më pëlqente. Kur gjërat bëheshin qëllimisht, sigurisht mund bëjmë debate, thash edhe në fillim, për të përmirësuar atë që nuk është mirë. Por kur gjërat bëhen me qëllim për të nxjerrë, e për të nxjerrosur atë që është gjahe nxjerrë, sigurisht që këtë s'mund ta pranoj. Çfarë ndodhi më pas? Nga hyri zoti Selami. U kontestua dhe ai si shitur e ku dijon. Edhe këto gjëra që nuk e nderojnë një parti demokratike. Zoti Selami mori përsipër atë të hynte në një garë që realisht dije që do fitoj nga Basha dhe me rezultat thellë. Po jo sepse Basha do manipulonte zgjedhjet, edhe kishte nevojë të villte vota e tjera tjera. Por sepse profilet e dy figure, me gjithë respektin që unë kam për zotin Selami, ka qenë kryetari i Partisë Demokratike, figurë e nderuar, kuptohet që në atë situatë nuk diskutohej që vota të shkonte masivisht ke Basha. Ata të tjerë që e kundërshtuan, minimalisht duhet i dilnin përballë Bashës dhe të vërtetonin që vërtet kishin atë mbështetje që thonin e tjera tjera. Dakor. Flasim pak për grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Ju do t'jeni nën kryetari parlamentit dhe që në votimin e parë, 2 vota nga grupi juaj shkuan për Gramoz Ruçin. Një opinioni juaj njërë, i parë. Atere, për të qënë dhe për të thënë ato që unë kam thënë dhe në mbledhjet grupit paktën, apo ato që është opinioni im. Unë do doja shumë që për ato 2 vota gjenim çdo lloj sqarimi të mundshëm dhe mos ishin 2 vota të shitura të grupit ton parlamentar. Do më pëlqente më shumë të ishin për shembull gabim pa dashje i 2 deputetëve se sa të pranoja që 2 deputetë janë shitur. Por
ajo që unë mendoj se është e rëndësishme. Spari nuk është rasti i parë që shiten në bjen deputet në kuvendin e Shqipërisë. I ka ndodhur të tërve. I ka ndodhur Fatos Nanos, i ka ndodhur Edi Ramës, i ka ndodhur Sali Berishës, që është Sali Berisha, dhe nuk ka guxuar njëri të thotë Berishës që tu shitën tikën, i ka nik fare deputetet, na ka nik në deputetet. Kanë qenë listë tonë, vendos nga Sali Berisha, ka nik ditën e parë që kanë hyrë në parlament. Dakor, po të gjitha këto s'janë një bi, flasim për rastin konkret. Pse rasti konkret dhe jo rastet e tjera? Pse në këtë rast e ka fajin Basha, dhe në atë rastin tjetër nuk e kishte fajin... Opinioni ju, a jeni nën kryetar parlamentit. E për kjo është opinioni. Që ta të dy s'ka gjë. Jo s'ka gjë, sigurisht në dhem gjithve. Sepse jo se është çështje numrash. Se ishim 43, do bëhemi 41. Dhe ajo që unë thash mbledhjet grupit, është që këta, qofse janë shitur vërtet, sepse u thatë i gjejmë, ata do dalin se s'kan ku shkojnë. Sepse qofse janë shitur, ai do t'i tërheqi përvesh Rama dhe do t'i nxjerrë prapë. Kështu që ata që janë shitur, t'jesë e bindur që do dalin edhe do marrin atë që meritojnë. Por nuk duhet ta bëjmë, domethënë, në krahun tjetër flas gjithmonë, se ky është skandal. Por skandal që ditën e parë që ka ndodhur. Është skandal që shkojnë marrin votën e shqiptarëve në emër të një partie dhe që ditën e parë shkojnë e votojnë për krahun tjetër, apo i bashkohen krahun tjetër për më shumë. Po nuk është era parë që ka ndodhur. Dhe ta vesh Bashën për muri dhe ti thua, ty të ndodhi, ti e shkaktar. Se ti bëre listën, po ma je bëre listën. Dhe e ka pranuar përgjegjësinë. Dhe përveç saj ka një 10 a 100 gabime të tjera, që hajde t'ja themi, t'ja numërojmë, e t'i kërkojmë t'i rregullojmë. Po jo, çdo gjë, edhe kur bie shit, themi e ka fajin. Po si historia me Berishën dikur, që çdo gjë që ndodhte e ka fajin Berisha. Bile vazhdoi edhe 4 vitet e fundit, Rama vazhdon të thonë fajin e ka Berisha. Që mos tregoja të Barsaletën me 97-ës mblor. Për atë që tha edhe këtë ma bëre, tha. Nuk e di Barsaletën, po ndalojmë pak te grupi parlamentar. Ka akuzat forta që njerëzit kanë paguar për të qenë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, për të qenë pjesë e listës. Qa përgjigje për nga unë për këtë? Një opinion. Akuza nga kush? Akuzat duhet vërtetohen, Mirla. Sepse akuza edhe mund të them, ku e unë qa? Edhe ata që... Ka fjalë, ka spekulime, sepse ne jemi... Spekulime e the mirë. Ke qenë në media. Spekulime që vinë nga njerëz themeltar të Partisë Demokratike. Zoti Imami thotë, dëgjojmë që ka njerëz që kanë paguar për të qenë pjesë e listës. Zonja Topalli tha, po, ka thashë theme, dëgjoj fjalë që mund të ketë. Përmende dy figura shumë të rëndësishme të Partisë Demokratike dikur, njerëz që kanë pasur që nga dita parë që kanë ardhur në Partinë Demokratike postet larta, edhe në parti, edhe në qeveri, dhe sot flasim për thashë theme. Nuk mund flitet me thashë theme. Një njeri serios, një politikan serios, thot, po, unë e di që filani ka paguar para për që listë, dhe ky e vërteton. Dakor, opinioneve të tilla si mund t'ju përgjigjeni? Opinionet të tilla, ja, kaq. Është spekulim, është një thashë them që bashkë me gjithë të gjyrullinë e madhe që po bëhet. E mohoni që të ketë? Po nga ta di unë ka apo s'ka. Edhe po të ketë, nga ta di. Si mund ta di? Ju e dini, mund ta merrni vesh. Ore, thashë them, kam dëgjuar shumë. Kam dëgjuar edhe që Rama është homoseksual, po më duhen prova që ta vërtetoj. Ju lutem pak me kujdes. Ju lutem të shiqar. Ju lutem me kujdes. A pse këtu duhet kujdes dhe kjo është më e rëndë që thuhet janë shitur apo janë blerë mandate. Ju lutem. Ju ishit, si e shikoni hartimin e listës së zotit Basha? Ju vet ishit i 4-ti, më pas dolët i 3-ti në Durrës, numrat 1 ishin emrat të cilët ishin anonim, në sensin politik, shumë të respektuar në profilet e tyre, personalitetet e tyre profesionale, por në politik nuk thoshin asgjë. Këta ishin njerëzit e numrit 1-2, ndërkohë që edhe njerëz që në Bashës i kanë ndonjëherë afër, në çadër nuk ishin më pjesë e listës. Si u duket juve në përvojën tuaj dhe si do të jeni në kryetari këtij parlamenti me këtë grup parlamentar kur përballë keni 74 deputetët e PS-s të qetë, relaksuar dhe që vinë nga përvoja politike? Jo, kjo s'është e vërtetë. Kjo e fundit, po nesër. Përgjigje për grupin tim. Po. Spari, edhe unë kam pasur dhe kam rezervat e mia, që ja kam thënë dhe zotit Basha, dhe madje e kam thënë ca gjëra edhe përpara se të bëj lista. Këta tjerë të folën basi doli lista. Unë shumë gjëra e kam thënë para se të bëj lista. Edhe si duhet bërë lista, edhe si duheshin vënë kandidatët e tjera tjera. Kemi diskutuar gjatë gjithë kohës, herë më ka dhënë drejt, herë jo, por mënyra si u bërë lista absolutisht, dhe e ka pranuar dhe zoti Basha, ishte një gabim.
për mënyrën si u veprua, që bë në mes natës, dhe unë isha nën kryetar partie dhe e mora vesh në fund se ku isha. Dhe përveç vendit që nuk dua të bëj hipokritin, që edhe vendi nuk më pëlqeu, ku isha, sepse isha nën kryetar partie, pretendoja. Sigurisht zoti Basha më dha shpjegimet e tij, që prap nuk më pëlqyen, por kjo nuk bënte që dilja në konferencë shtypi dhe të thoja tash mos votoni Partinë Demokratike, rini në shtëpi. Për shembull, këtë nuk mund ta bëja. Ti do thush ishe në listë se duhet ta bëje. Tjetër, përbërja e listës. Unë kam qenë një nga njerëzit që u dërguan nga Basha për të marrë informacion dhe për të dhënë rekomandime. Koha ishte shumë e shkurtër dhe absolutisht për mua nuk ishte jo e mjaftueshme, po si ishte as koha minimale për të marrë informacion për njerëzit që duhet kandidonin. Pavarësisht se unë kam 27 vite në këtë parti, e njoh shumë mirë partinë dhe prapë mendoj që koha ishte pa mjaftueshme. Disa nga njerëzit që sot janë listë, unë nuk i kam rekomanduar për shkak. Por sigurisht Basha thash ndërmori vetë atë veprim, e mori përsipër, mori përgjegjësinë dhe sot po ai e ka pranuar që është një nga gabimet e tij. Qofse ta bëja unë listën, sigurisht do e bëja ndryshe. Edhe ju po ta bënit, do bëni një listën tuaj, absolutisht. A mund të them që këta janë deputetët ka kritere partia, sepse nuk flasin për një ent privat, ku secili ka interesat e tij private, ka kritere partia. Bëhet fjalë për interesa private, pikërisht për kriteret po them. Ju të keni kriteret tuaja, unë kam kriteret e mia. Unë kam më shumë besim ke një person që e njoh vetë, që kam prova për të, që unë vetë si Edi jam që në politik duhet të ecet shkallë karrierë, nuk mund të kërcesh pam, duhet që njerëzit provohen, të maten, të peshohen mirë, pastaj t'ju jepet një përgjegjësi. Unë kam qenë dhe jam për këtë. Edhe kur Berisha bënte ndryshe. A do ta bëja unë këtë listë? Dhe a do t'i hiqja unë ata që hoqën nga lista, se ky debat bëhet shpesh? Kanë qenë listat atë gjithë. Gjithë ta që thuhet që ikën, sollën fatalitetin për... Nuk është e vërtet kjo. Ti jemi realist. Ata kanë qenë listë gjithë në 2013. Dhe në 2013 ishim pushtet. I kishim gjitha fuqit. Kishim qeverinë tonë, kishim policinë tonë, e gjithçka tjetër në dorë. Dhe humbëm. E mori përgjegjësinë vetëm Berisha. Po nuk ishte vetëm e Berishës përgjegjësia. Pra, edhe njerë, ta njerës kanë qenë listë, edhe kemi humbur. Unë nuk them që bëri mirë apo bëri keq Basha, që i hoqi apo futi tjerë. Kjo është çështje e tij. Por kjo nuk është prova që apo shkaku që ne humbëm. Se thuash që po të kishin qenë këta në listë, ne do fitonim, ne kemi provën që nuk është e vërtet. Nuk bëj krahasim me të larguarit të ardhur. Nuk po them për ju, po them për gjithësi. Si është grupi parlamentar? Grupin do ta shohim. Me këtë seancën e parë të programit, si ju duk? Grupin do ta shohim sepse nuk mund të presësh nga deputet që flasin për herë të parë në parlament, që kur të shkëlqejnë aty të shpërthejnë, të hedhin fishek zjarre kur diskutojnë. Ka kohë që grupi provohet për shumë gjëra, qoftë për besnikëri, për ato 2 votat që folëm, për mënyrën se si do komunikojnë me njerëzit, se kjo është shumë e rëndësishme, më tepër se sa ato diskutimet që bëhen në parlament. Si do i mbajnë relatat me njerëzit, me qytetarët që përfaqësojnë. A do i përfaqësojnë dot realisht në atë parlament? Ka shumë gjëra një deputet, nuk është vetëm ai që del, ulet në shtëpi një 2 orë, shkruan një fjalim të mirë, e shpërndan nëpër portale se ka ca miq gazetar, pastaj jep dhe në intervistë, edhe ky është figura, jo. Ai që është deputet, detyrë të parë ka të kontaktoj njerëzit. Nga të larguarit, për shembull, që siç e tham ka emra themeltar simbolik, jeni dakord për këtë përjashtimin e tyre të menjëhershëm, apo do të këshillonit, apo mund t'ja keni thënë zotit Basha që kjo të ishte një mënyrë më e shëndetshme për Partinë Demokratike, sepse ka një pyetje zoti Paloka, mirë i largoi këta, mirë bëri që i hoqi, sepse fituan, u pasuruan etj në PD, po kësolli. Gjitha këto i thatë ju, nuk i thash unë. Jo, ka qarkullojnë në media. Dakord. Ta dhash përgjigjen për këtë. Unë nuk mund të them a bëri mirë që hoqi kaq e aq, të ishte më pak e të fuste më shumë, se pastaj dalim si në çështje aritmetike dhe masash e sasie, po a është një zgjedhje që e bëri kryetari i partisë. E shpjegoi sepse e bëri dhe
majtë edhe përgjegjësinë për atë që bëri. Për mua, ka diçka tjetër rëndësi. Kjo parti ka 27 vjetë histori. Ne kemi pas deputet, ministra, cave ju mund mos i mbani më ndemrin, sot për kanë qenë nga ministrat shkëlqyer të Partisë Demokratike. Nuk ku bën deputet, ministra jo. Nuk i ke dëgjuar, nuk kanë bërë buj, se nuk kanë dalë kundërshtojnë. Po nuk janë më pak të mirë ata, ju garantoj. Madje kanë qenë ministra shumë mirë. I kanë bërë nderë Partisë Demokratike. Doa një përgjigje të sinqert nga ju. Se deri tash mendoni që jo, nuk jam i përgjigja e sinqert. sinqert është sepse do përmend zotin Berisha edhe të gjithë njerëzve në PD kur ju përmend zotin Berisha kanë një tjetër qëndrim. Ju jeni një prej njerëzve që mbështesni dhe zotin Basha, e mbështesni, kam idenë që mbështesni PD-n, nuk ka rëndësi se kush është aty. Mendoni që Partia Demokratike e zotit Basha do të arrijë të ketë të njëjtën peshë me Partinë Demokratike të zotit Berisha? Ju e thatë njërë që unë mbështes Partinë Demokratike. Edhe kur ka qenë zoti Berisha, edhe sot që Basha zgjedhur dhe për mua me legitimitet plot kryetari Partisë Demokratike, dhe do të mbështes këdo që tjetë, dhe që do mbind se lufton për interesat e Partisë Demokratike, dhe do mbind që pavarësisht rrëzimit e ka forcën, e ka mundësin të aqoj Partinë Demokratike aty ku duhet, pastaj krahasimet, zoti Berisha, zoti Basha, e kam thënë dhe herë tjera. Zoti Berisha është një figurë krejt tjetër, përveç faktit historik, që është lideri historik i Partisë Demokratike. është një karakter krejt tjetër. Nuk mund bëhet krahasim, më kupton? Dhe të thuash që a do e Kjo është një arri... parti e re e zotit Basha, apo do jetë PD-ja klasike? Apo do jetë një versioni Partisë Demokratike duke mbajtur logon, emrin dhe historinë e dikushme, po diçka e re? Asgjë nuk mund të ngelet ashtu si ka qenë. Çdo gjë ndryshon. Dhe të thuash, a do ngelet, po të ngelnim ashtu si ishim, i bitë mos kishte as zhvillim as gjë. Ndryshojnë njerëzit. I besoni platformës së Bashës, si kryetar? Thash, përderisa unë të kem besimin që zoti Basha është aty me votën e gjithë demokratëve që e duan Partinë Demokratike. Dhe i besoj më shumë atyre poshtë që nuk kanë qenë as ministra, as kanë marrë punë nga Partia Demokratike, kanë ndëjur në komisione, 450.000 vota të marra dhe dhëna nga ata, jo të marra nga ne, po dhëna nga këta njerëz që kanë qenë nën presion, nën tundimin e parave dhe gjitha. Ata janë për të vlerësuar. Dakor. Dua një përsëri një përgjigje megjithëse të sinqertë. Do jeni në kryetar parlamenti, në krah do keni zotin Gramoz Ruçi. Jo, nuk do e kem krah. Sepse unë shkoj atje kur nuk është Gramoz Ruçi. Po nuk do t'jeni të tre asnjëherë, nuk do të qëndroj, nuk do drejtojt asnjëherë seanca kështu? Ka kohë që nuk bëhet ashtu, në fakt. Po në mbledhjen në konferencën e kryetarëve. Ashtu kemi qenë dhe herë tjera. Si është marrëdhënia? Si do ta shikoni me zotin Ruçi si kryetar të parlamentit? Ashtu siç ka qenë gjithmonë edhe me Metën, unë kam mbrojtur interesat e Partisë Demokratike, kam mbrojtur rregulloren kur është kelur rregulloria, do vazhdoj ta bëj të njëjtën gjë. Qartë. 2 fjalë për programin. Si u duket programi i qeverisë? Ku qeveria? I qeverisë Rama 2. Po të kisha telefonin, do nxjerrja një montazh që kanë bërë njerëzit. Ç'program? Ku ka program? Njerëzit mund bëjnë montazhe, po Edi Rama është në New York, doli në fotografi me Donald Trumpin, mbajti fjalim, është kryeministri i këtij vendi, është faktor stabiliteti Shqipëria në drejtimin e tij. Ne flasim institucionalisht. Programi i mandatit të dytë të kryeministrit Rama, si u duket? Në fjalën time të parë në parlament, që për fat keq ishte debat që duhet bëhej mbi programin, po s'mund të kishte debat se s'kishte program. Nuk ka një program. Nuk e di ku mund ta gjejmë, po deri më sot nuk ka program. Nuk ishte as në fushat, platformë, dhe nuk ka as të shi program. S'ka program. E ka të printuar, në fakt, edhe të gjithë mund ta lexojnë. Të printuar, po në dhanë një flet palosje, është e vërtet, që fliste për disa arritje imagjinare, sepse nuk e dia janë ato arritjet 4 viteve të shkuara, dhe fliste për ca arritje tjera, po imagjinare që do kishte Rama 2-shi. Po program si qysh shifra, e tha një kolegu jonë, e vetëmja shifrë që ekziston të ky programi, më thonjë sa ishte 0.
Do uli taksën për dividendin, do të ketë një ulje të taksës asti 23% mbi pagën, mbi 1.300.000, por gjithsesi do t'i shojmë më nga pranë. Dërë të shi, hapat e para janë rritja e çmimit të ilaçeve, kthimi ligjit plera në parlament. Edhe shpallja e vitit Skënderbeu. Do ndjekim edhe parlamentin për gjithë shka sa thamë. Do doja të ndiqnim një material të fundit, megjithëse jo, jam në fund. Nuk do të mund të ndjekim materialin e fundit, përpara se ta mbyll edhe njëherë komenti për mbledhjen e djeshme të kryesisë. Vërtet ishte një dhunë verbale zotit Gjana ndaj zonjës Mezini? Flasë shumë seriozisht, po ishte rëndë në qoftë se është e vërtet? Thash nuk duhet komentoj kolegët, pati një moment tensioni që nuk është mirë dhe sigurisht nuk na bën derë as njërit as tjetrit, as ati që e provokoi dhe as ati që era pre e provokimit. Por nuk ishte kjo gjë më e rëndësishme në 4 orë mbledhje. Dhe duhet fillojmë mësojmë, sepse edhe mediat, unë kam absolutisht respektin më të madh për gazetarë, e kam pasur, e kam dhe jam i bindur që do ta kem e ABC Newsit. Po mua më vjen keq për shembull kur shoh që janë 700 banorë që do nxjerrin nga shtëpiat dhe ju s'jepni asnjë lajm. Kemi dhënë lajm. Asnjë lajm. Ditën që unë kam qenë në Sharë, po ju kemi dhënë. Shkozë, nuk është dhënë asnjë lajm. Ju kemi dhënë. Dhe ndërkohë shqetësohemi. Jo, ju kemi dhënë, edhe keni shkuar mbasi zonja Topalli tha në këtë studio s'po shkon asnjë nga Partia Demokratike atje, keni qenë me zonjën Vokshën, se keni ndjekur ndoshta, por ka qenë një shqetësim. Por ju kemi dhënë, kemi ndjekur madje edhe kontestimin që patën disa me ju, sepse thani kemi marrë lejet në kohën e qeverisë Berisha. Edhe ju s'na dolët për zot, po ta lëm këtu, se dhe mua merdi momenti. Sepse ata që doli si incidenti deputetit me banorët, a ishte thjesht një nga këta të fortët e PS-s, që ja mora vesh dhe emrin kush është djali një këshilltari Partisë Socialiste, nga njerëzit që ka krijuar incidente edhe me armë gjatë zgjedhjeve aty, dhe prandaj reagova unë atë mënyrë, se po t'ishte në një nga këto banorët Hallexhi, fukare që në fakt, për fat keq ishin mbyllur në për shtëpia, sigurisht nuk do re. Dhe prapë nuk i thash gjë. I thash ç'a kishe. E thash për t'ju sjell në vëmendje që jo vetëm që e kemi ndjekur. Jo, këtë pjesë e diu që e kanë dhënë gjithë. Jo, edhe me hallin e tyre, edhe me bashkinë dhe ne e kemi ndjekur sepse është një çështje sociale dhe ata njerëz po vuajnë politikën e të gjitha palëve. Dhe po ju them që kanë votuar gjithë nga i pari ke i fundit për Edi Ramën. Nga i pari ke i fundit për Edi Ramën. Është e drejta e tyre. Ashtu sikur se dikur mund të ketë votuar edhe për ju i latë që legalizimet ju vinë tani. Nuk kanë votuar asnjëherë për ne, po kjo pak rëndësi kanë. Ne prapë ishim aty. Nuk ka rëndësi, ata janë shqiptarë, në rast parë kushtetuta i mbron njësoj si majta si djathtas. Pikërisht, këtë po them që ne ishim aty pavarësisht se ata s'kan votuar kur Partinë Demokratike. Dakor. Sepse ato pamjet e atij fëmijës që qante, sigurisht që duhet i sensibilizojnë gjithë, edhe kryeministrin ton. I kërkova 5 minuta të paktën bëu njerëzor. Unë ju falenderoj shumë zoti Paloka.